Për këtë javë do të ketë shumë duartrokitje dhe brohoritje, por në të njëjtën kohë do të ketë shumë sharje dhe mallkime. Oh, e kuptova, do zihen gratë e lagje si gjithmonë. Po jo, Moregoni, jo, akoma edhe më keq. Do të zihen partitë politike dhe militantët e tyre. Një anë do të duartrokasi dhe brohorasi Ramën për fondet që morin nga Europa, ndërsa pala tjetër do të shajë dhe mallkoj Ramën për të njëjtën arsye. Tipike shqiptare. Tipike shqiptare.